Por ka një dakordsi në një tjetër çështje që do e diskutojmë tani. Janë orët e gjata në punë që gjithnjë më shumë po vënë në rrezik shëndetin ton. Çdo vit u mbasin jetën qindra mijëra njerëz. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur një lloj alarmi rreth këtij fenomeni, duke sjellë vëmendje se vetëm në 2016, në bazë të një studimi realizuar nga OBSH-ja dhe Organizata Ndërkombëtare e Punës, kanë humbur jetën rreth 745.000 njerëz në 2016, që janë shumë. Sipas Organizatës Botërore e Shëndetësisë, pandemia do e rëndoi edhe më tepër këtë situatë, sepse njerëzit duke punuar nga shtëpia, ju e dini, ne kemi diskutuar, njerëzit kanë humbur paksa sensin e orëve të punës, mund ta kenë të ikaluar dhe nuk e kuptojnë, mund të jenë rënduar paksa nga ana e shëndetit dhe prapë nuk e kuptojnë që një element i rëndësishëm në këtë përkeqësim janë orët e gjata në punë. Sigurisht nga ulumtime jetë për na hiqet edhe nga trapani, ju e dini, po shtetër tem kjo, nga ulumtimet e ekspertëve të OBSH-s u vure se njerëzit që humbën jetën si pasojë ngarkesës në punë, erdhën prej sëmundjeve ishemike, zemrës ose goditjeve në tru. Edhe kush punon më shumë se 55 orë në javë është një person në risk, thonë studimet e Organizata Botërore e Shëndetësisë, ndërkohë që me rritjen e moshës, sigurisht që risku edhe shtohet. Studimi tregon se fenomeni ndeshet tek më shpesh tek popullsia në vendet e Azisë Juglindore dhe ato në paqësorin perëndimor. Por a ndeshin profesionistët e shëndetit këtë duri negative edhe në vendin tonë? Kjo është pyetje e madhe që shtrohet edhe gjithë diskutimin këtë mëngjes e ndaj mes mjekut kardiolog që kam rritur në studio në Rrugë Çaushe. Mirëmëngjes doktor, mirë se vjen. Mirëmëngjes doktor, mirë se na erdhe. Dhe në Skype kemi mjekun e programit, profesorin psikologun Edmond Dragoti. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes, mersi për mua. Po çfarë cicerim arzojsh me sole këtë mëngjes? Po atmosfera. Si u cil? Prandaj kuda ka stem me këtë lloj cicerimash për gjuruar mirëmëngjes. Bërë shumë mirë, edhe tema me cilën do flasim në fakt lidhet edhe me atë atmosferën që ti ke atje duke konsideruar, edhe le ta nisim me një herë bashkë nisur edhe nga gjithçka Isli sqaroi dhe për shifrat tani më që rezultojnë nga ky hulumtim edhe studim i bërë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Sa ndikon mbi ngarkesa në punë në aspektin psikologjik të individit? Natyrisht që ngarkesa e lartë çdo gjë tepër është e dëmshme për shëndetin mendor në përgjithësi. Dhe ngarkesa ose kozgjatja e punës, ngarkesa në gjitha nivelet e lartë në punë ndikon drejt për drejt në shëndetin mendor. Në kuptimin që në tre elementë rëndësishëm kryesisht në rritjen e nivelit të stresit tek individi, në shfaqjen ose në shfaqjen kronike të depresionit dhe së fundi në tendencën për vetvrasje. Kjo kryesisht është vërtetuar nga studimet në vendet kryesisht perëndimore që numri i vetvrasjeve është edhe më i lartë se në Shqipëri, se në vendin tonë vetvrasjet akoma nuk janë një ose nuk kanë qenë ndonjëherë ndonjë tendencë e dukshme dhe shfaqur. Por stresi dhe depresioni janë shumë të pranishme aktualisht tek secili prej nesh dhe kryesisht momentet ku ngarkesa e lartë në punë, kozgjatja e punës dhe shumë elemente të tjera që sjellin dështimet në punë kryesisht janë një ngarkesë e madhe stresante për secilin prej nesh. Dhe më tepër për ata që kanë kronike këtë lloj aktiviteti, si më thonë, këtë kozgjatje. Shtrirje ngarkesa të lartë. Profesor Dragoti, më duket të erdhën ja dy mesazhe. Teksa e kontrollon, po vijnë bisedën në studion e. Shumë i vëmendshëm. Doktor, është detajist i madh. Doktor Novruzi, e para t'ju pyesim se sa mund ta hasni ju si duguri tek pacientët tuaj, por mbi të gjitha, rreth parë edhe tek vetvetja. Ne dimë që kush vendos të shkojë për mjeksi, e di shumë mirë që po i shkon një profesioni që nuk ka orar. Që thot sa të shkon në ditë orari. E dënon veten me mbi ngarkesë, le të themi. Tema shumë interesante. Absolutisht. Në vendin tonë merr një dinjitet dhe një karakter pak më të fortë se që vendet perëndimore e ndjekin dhe e zbatojnë këtë situatë, për arsye sepse tek ne ndoshta mund të rrëshkasi ose të dalë jashtë vëmendjes kjo temë. Flasim del jashtë vëmendjes të punëdhënësit, del jashtë vëmendjes të punëmarrësit, jashtë vëmendjes të gjithë shoqërisë tonë, se çdo të thotë ngarkesë mbi orët më të përshtatshme normale të punës.
ju përmendet një studim të 2016-ës, OBSHE-ja bashkë me ILO-n, institut atë organizatën ndërkombëtare të punës e kanë e bëjnë vazhdimisht një studim të tillë. Ju përmendet 2016-ën, shifrat në 2020-ën 745.000. Janë duke llogaritur tani. Shifrat e 2020-s janë akoma edhe më të do të jenë akoma më të frikshme. E ndeshim për ditë, por fatmirësisht dhe fatkeqësisht njëkohësisht, në vendin tonë nuk kemi akoma ende statistika të jetë të sakta, të cilat të vërtetojnë mirë se ku jemi ne me këtë situatë. E ndeshim sepse pacientët tanë punojnë në përfasone, pacientët tanë punojnë në ndërtim, punojnë në për call centra, ku janë tre sektorët më të hasur sot, ku gjejmë orare pune më shumë se ç'duhet. Si profesionist tani, sektori mjekësis, që nga momenti kër ai fillon studimet, profesor Mondi e di shumë mirë, një student i mjekësis i duan orë dhe orë të tëra, jo për 6 vjet, po për jetën e ti, të studioj, që do të thotë janë është punë mendore. Nga ana tjetër, kthehemi në punën e përditshme. Punë e përditshme, shërbimet 24 orëshe apo të onkollet që kanë të organizuar spitalet tona, mungesa e burimeve njerëzore që detyrojnë mjekun mos të pushojë nesër sepse ai është kontingjent i vetëm në X qytet apo në X spital rajonal, të gjitha janë orë të zgjatura pune, të cilat mos të mendojmë se kalojnë pa lënë gjurmë të tyre. Lënë gjurmë të tyre në një fushë shumë të rëndësishme, siç përmendi profesor Mondi, në pjesën e psikologjike të tyre, por mos të harrojmë edhe dy dëme të mëdha që do bëjnë në pjesën organike, siç janë dëmet mbi strokun, mbi goditjen e trurit dhe dëme mbi sistemin kardiovaskular. Dhe pa përmendur pastaj edhe dëmet mbi sistemin muskuloskeletik. Doktor, ju keni informacion edhe përveç të gjitha të dhënave që vinë nga studimet e bëra, por edhe kontakti që ju keni me kolegët tuaj dhe me pacientë çdo ditë, cilat janë ato profesione që në një farë mënyrë mund t'i konsiderojmë si vrastare për sa i takon pacientëve? Që shkaktojnë më shumë, ndoshta tension psikologjik, por edhe problemet e goditjeve, jo vetëm trurit, po dhe të zemrës. Unë mendoj se pavarësisht nga lloji i profesionit, nëse ai zhvillohet në një kohë të caktuar javore pune, dhe nëse ai shoqërohet me elemente të tjerë të relaksit apo të ushtrimit të një aktiviteti fizik, ato të dy këto elemente dy që përmenda domosdo neutralizojnë atë efektin negativ që do ketë ai lloj profesioni mbi jetën e gjithë kujt që ushtron atë. Prandaj më shumë dua të them tek duhet të përqendrohem te fakti që koha e zgjatur, oraret e zgjatura dhe mos shoqërimi. Nuk e bën diferencën profesioni, po është mënyra se si punojmë, domethënë koha që shpenzon punë dhe kushtet. Dhe koha që i kushton ti mbrapa kësaj pune të lodhshme, i kushton kësaj kohe për të neutralizuar të gjithë efektet negative të kësaj gjë. Profesor Edmond, një nuk paska dash shumë rëndësi profesioni, por nga ana tjetër tipologjia e jon si shqiptar, ndoshta edhe një lloj frike, ngurrimi për t'i thënë un kaq që kam orarin e punës dhe pastaj vazhdon jetën, se punën e konsiderojmë të rëndësishme, se na duhet, që mund të jetë një formë se si ne zhytemi në punë si shqiptar, flas në përgjithësi, po na e ndati. Edhe nuk shkëputemi dot sepse kemi frikë se mos kemi performancë të keqe, se mos na bërtasin në punë, bërtasin gjithmonë thojza, se mos na heqin nga puna, do të thënë kjo nevoja për punë me pak fjalë, na detyron të punojmë orar pa orar. Natyrisht ka shumë elemente që ndikojnë drejt për drejt në zgjatjen ose në rritjen e ngarkesës tonë në punë. Kjo është e vërtetë që puna e pasigurt sot fakti që jo vetëm që nuk është e siguruar në kuptimin jo të gjithë punojnë në mënyrë të lishme ose kryesisht shumica e atyre me individëve punojnë në të zezë, si më thonë, të pasigurt në shumë aspekte, sidomos në faktin që nuk sigurojnë pensionin e ardhshëm me siguracionet e punëstoshme. Dhe së dyti janë edhe fakti që marrëdhëniet në punë janë përcaktuese në rritjen e ngarkesës emocionale. Dhe marrëdhënien në punë, kuptimin marrëdhënie ndërpersonale me drejtuesit e punës, por edhe me partnerët, me kolegët, sidomos kur puna është e lidhur zinxhir, njëri varet nga tjetri me radhë. Dhe pastaj edhe nga intensiteti në punë. Ka punë për shkak të sidomos punët intelektuale që kërkojnë përqendrim dhe fokusim në ekran ose në mënyrën e të menduarit,
ato janë shumë stresante se janë intensive dhe në shumë raste dështimet në punë po ashtu janë një problem dhe e rrisin shumë ngarkesën emocionale dhe aftësia e drejtuesve ose menaxherëve të punës, të cilët të përdorin stimuj të ndryshëm motivues në punë dhe e bëjnë punën të padëshiruar, si më thënë, dhe kur punon pa qef në punë, kuptohet ngarkesa rritet, vazhdon të rritet në mënyrë ekstensive, duke u shtuar me fjalë gjithnjë më shumë. Kjo e bën individin të jetë vulnerabël ndaj stresit të depresionit. Profesor, problemeve të shumta. Në këtë pikë bëhet një ndasi, le të themi gjinore, që del nga studimi, duket se burrat janë më të rrezikuar. Pse ndodh kjo? Ndoshta edhe për faktin që ende ne si shoqëri në familje shqiptare konsiderojmë burrin e shtëpisë si shtyllën bazë, duke shtuar kështu presionin e orëve të punës e të ardhurave që duhen siguruar hera herës, ndoshta edhe më shumë se një punë që bëhet për të mbajtur familjen. Apo gjërat kanë ndryshuar? Po, në thënë drejtën e gratë, tani nuk është se kemi mbetemi mbrapa, po jo, domethënë gratë shqiptare kanë qenë të angazhuara ose përfshin në punë edhe përpara 70 vjetësh, por edhe ka gjithmonë një por, puna që bëjnë gratë vlerësohet më pak dhe puna që bëjnë burrat vlerësohet diçka më shumë për shkak të paragjykimeve. Ky është një paragjykim botëror, domethënë jo vetëm në Shqipëri, por në diskutim. Nuk dua të mbetem këtu se kjo është një temë tjetër që pastaj do duhet të ftojmë ta diskutojmë gjatë. Po ky ndikim si mentalitet edhe shoqëror deri dikur i pozicionimit të burrit të familjes si shtyllë bazë, a e shton presionin psikologjik sidomos në këto rrethana? Të detyrimeve dhe përgjegjësisë burrit ndaj familjes. Natyrisht që ajo rëndon edhe në radhë parë mbi burrin, kuptimin që ai ka një përgjegjësi të shtuar për të siguruar familjen në aspektin e të ardhurave, por nga ana tjetër, po aq shumë ai shton presionin edhe mbi gratë, të cilat detyrohen që të mbartin gjithë ngarkesën e punës, jo vetëm brenda shtëpisë, por edhe jashtë saj, ku janë detyruara të punojnë dhe të paguhen më pak. Ka një diferencë midis burrave dhe grave në aftësinë për punë, në kuptimin që burrat kryesisht janë të orientuar ndaj punëve më të vështira në aspektin e forcës, e nevojës për të qenë të fortë, sidomos punë fizike. Ndërsa grat janë më të orientuara ndaj punës që kanë durim, që kërkojnë durim, që kërkojnë një, si më thënë, një rezistencë më të madhe dhe më të qëndrueshme, sidomos punët që kërkojnë një kujdes më të madh, se gratë janë detajiste, janë analitike dhe janë të durueshme më tepër se burrat. Burrat thyen më shpejt se gratë, për shembull. Është vërtet. Por pavarësisht se janë më të fortë se ato. Po, fizikisht. Sa duket është e thyeshme. Po. Ndërsa, më thatë, durimi është i pathyeshëm. Tani parasysh pikë me ujit, kur të thotë gruaja vazhdimisht bëj këtë dhe ti nuk reziston më në fund, kupton? Dhe kjo është e qartë. Doktor Nevruzi, përveç ndarjes në gjini që duket se janë burrat ata që vuajnë dhe rrezikojnë më shumë nga stresi, nga mbingarkesa, duke shkaktuar kështu edhe goditjet në zemër, studimi tregon se pasojat e mbingarkesës ndjehen mes moshës 60-79 vjeç si target group, ndërkohë që ngarkesën në punë, të paktën kjo kategori e nis diku tek mosha rreth 45-s. A bini dakord që është kjo grup mosha që në një farë mënyrë rrezikon më shumë dhe nga cilat smundje më shpesh? Para prakisht unë do t'i shtoja diçka asaj profesor Mondit. Duke patur parasysh që edhe në Shqipëri, po edhe jashtë Shqipërie, burrat gjithmonë janë konsideruar si shtylla të shtëpisë dhe natyrisht i ka rënë barra menderisht më e madhe për të përballuar këtë. Dhe duke unë do ta lidh tani me diçka tjetër. Orët e gjata të punës detyrimisht çojnë në shtimin ose në fillesat e abuzimeve. Domethënë, njerëzit që punojnë më shumë në punë fillojnë përdorin më shumë cigaren e para, dhe sa më shumë cigaret përdoret, ne e dim shumë mirë, domethënë. Nga ana tjetër, keq ushqen, pra edhe një keq ushqyerje, edhe një rritje e vesit, atëherë të tëra këto do të çojnë mbi këtë kategori që folëm bashkë,
Bëhen rrethana ideale për të çuar në doktor. Do rreziku me të vërtet serioz për të shkaktuar një sëmundshmëri të caktuar. Dhe jo më kot studimi tregon që 3/4 të vdekjeve të mbi ngarkesave në punë u takojnë meshkujve. A nuk është vështirë të jesh burr në këtë botë? Nuk mendoj që nuk është vështirë të jesh burr, por është bukur të jesh grua. Sa bukur e ka dhënë këtë. Sa bukur mi ori. Dije nuk është të jesh bukur të jesh grua në fakt. Ne na jep Zoti faturën 100 lindje. Për sa i përket sekretet më dha hiqni. Po, për sa i përket pyetjes që bëri Ori, unë dua të them një gjë. Të gjitha orët e zgjatura në punë. Dhe mos harojmë që orët e zgjatura në punë janë orët të cilat janë më së shumti ulur ose varianti i dytë në të qëndruarit në këmbë automatikisht në një periudhë të gjatë kohë do të shkaktojnë efekte të dëmshme mbi sistemin trunor, kardiak dhe vaskular periferik. Që do të thotë, më shumë shanse për sëmundje të trurit, goditje të trurit, më shumë shanse për goditje të zemrës, më shumë shanse për prekje të enëve të gjakut të zemrës. Mosha që përmendet ju ka rënë. Do të thënë një gjë është e sigurt, orët e zgjatura nuk ta shkaktojnë vdekjen aty për aty. Përveç se tek njerëzit të cilët kanë probleme kronike dhe këto orët e zgjatura mund t'i riacarojnë sëmundjen. Po faturë që paguhet vonë. Atëre, orët e zgjatura fatura që paguhen vonë. Ju përmendet 65, 69, 70. Me të vërtet, sot studimi tregon që mbi 45 vjet fillojnë elementet e para të shfaqjes të sëmundjes ose të pasojave të këtyre orëve të gjata të punës. Por të gjithë e dim shumë mirë, profesor Mondi e di shumë mirë çfarë ndodh sot. Brezi që preferohet të punojë orë të zgjatura në punë nga punëmarrësit është brezi i ri. Dhe kur vjen momenti që ai e kalon moshën e re dhe fillon dhe futet në një moshë të dytë, atëherë punëdhënësit rrugës fillojnë dhe i ndrojnë, sepse është normale, sepse ata duan gjakun e ri, energjitë e reja, edhe natyrisht humb kontinuiteti. Dhe duke humbur kontinuiteti, vazhdueshmëria, humb edhe gjetja e pasojave më të sakta që lidhen drejt për drejt me orët e zgjatura të punës. E qartë. E shpjegove shumë mirë. Shkoqur. Por, me qenë jemi këtu, profesor Mondi, ndihu i lirë të përfshihesh kur të duash. Po, rekomandohet duke menduar me po, të drejtën një çfarë të erdhi në mendje. Kur Ori u përfshin fushat, mendova që ndërkesa më e madhe e punës do të binte ty dhe përballove me shumë sukses. Kjo do të thonë në pavarësi të rinj janë më vulnerabël. Po faturën kur e paguaj, kjo është pyetja, kur e paguaj faturën? Do ma sjell mua. Se për momentin jam mirë, po. Po. Dhe këto orë të zgjatura në përgjithësi për brezat e rinj janë më të vështira se sa të brezat e rritur, të cilët kanë më tepër shprehi dhe përvojë për të rezistuar ose për të menaxhuar zgjatjen e kohës. Janë më racional në shfrytëzimin e energjive, të kalorive. Eksperimenta e ka bërë që të ketë racionalitet. Po 55 orë në javë. Shumë janë. Ai studimi organizat botërore të shëndetësisë ka kapur ekstremin. Të paktën nuk e di nëse di profesor Mondi, po unë nuk di që të ketë thotë shtete në botë të punojnë 55. Flasim fshehurazi, nuk e di më. Po. A çfarë është fshehurazi, ne nuk flasim dot. Është rekomandim që vjen këtu nga studimi, jo më shumë po, se 55. Po flasim për orë të deklaruara, ato janë orë të deklaruara sepse andaj deklarojnë të tëra. Nuk e di, vendet e Azisë Juglindore Bangladeshi ça deklaron, jo, Indonezia. Po Evropë, kur e thash, të gjithëve të Bangladeshi u shkon gjua. Po jo, e mora si shembull. Unë desha thosha po, këtë që po, e dim shumë mirë që Ballkani është kampioni në Europë për orët e zgjatura të punës. Ne nuk jemi kampion në Ballkan për orët e zgjatura të punës. Domethënë ne jemi në vendet që punojmë mbi 40 orë, kuptohet, por nuk jemi ata më të shquarit në Ballkan për orët e punës. Dhe natyrisht që shembulli sot është Holanda. Nuk janë as vendet nordike, është Holanda që ka rënë 9:30 orë të orëve të javore të punës. Po. Profesor. Edhe Zvicra po ashtu e ka zbritur poshtë 30 orëve. Po me referendumin e fundit që bëri, po. Po. Edhe e paguan për më shumë orë pavarësisht dhe nuk lejon edhe dy punësimin duke rritur nivelin e pagesës që të mos i bëjë të nevojshme zgjatjen e kohës punës. Domethënë e paguan individin, e punëtorin, më tepër në mënyrë që të mos e zgjas kohën e punës, por të punojë më pak. Po profesor, a na rrezikon
të punuarit gjatë, me orë të gjata, për një kohë të gjatë, të bëhemi gjithashtu edhe individ asocial, se që mbetet më për të patur një jetë. Po, sidomos në kushtet e online-it, e komunikimit virtual edhe të pandemisë që zgjati për një kohë shumë gjatë, pandemia ishte një ngarkesë shumë e lartë, pavarësisht se papunësia ishte më zhvilluar se punësimi. Por, në anë tjetër, e dëmton në marrëdhënien njerëzore ose marrëdhënien ndërpersonale qëndrimi për një kohë të gjatë në punë, sepse jo vetëm e shteron atë fizikisht, po edhe mendërisht, si më thënë, dhe e bën më pak të disponueshëm për të komunikuar në shoqëri, e bën, si më thënë, e largon më pak të huajzon orë për shoqërinë, më pak orë për familjen, më pak nerva për të marrë me gjërat, më pak orë për vete, për vete dhe më shumë orë për punën. Dhe më pak kënaqësi në shoqëri. Studimi tregoi që pandemia, më fal profesor, studimi tregoi ka treguar tani të fundit që pandemia rriti 9 deri 10% orarët e punës për ata që punonin në kushte shtëpie. Pra, edhe pse u prit që pandemia të ulte orët e punës sepse mbyllje, po çfarë bëri? Ata që i ktheu, që punuan, 9 deri 10% janë bërë llogarit në Angli, Instituti Kombëtar i Punës së Anglisë, që i ka rritur 9 deri në 10% orarin e punës. Bile, nuk e di profesor, para ca koshu bë shumë virale një thënie e një punonjësi anglez si punonte në kushte shtëpie, edhe ai nxori në ato linjat e veta sociale që I am not in Zoom now. Çka kishte ndodhur? Ai punonte në kushte shtëpie dhe një ditë punonte edhe të shtunave dhe të dielave, dhe një ditë diel sa është ulur për të punuar, e personi infart. E marrin urgjente, çojnë në spital, shpëton dhe natyrisht del shumë mirë dhe kthehet. Dhe që në atë moment ai nxjerr në Zoom, në ato konferencat, ato webinare, në ato punë që bënde, ai nxjerr këtë thënien, I'm not in Zoom now. Domethënë boll se edhe kështu nuk është kjo histori. Ardhur aty ku s'mban më. Po pra, kjo është orët e zgjatura të punës. Se edhe të qenurit në Zoom në kohë pandemie ishte punë, po punë. Naturisht, profesor Mondi nuk e di sa ke pasur ti luksin, le të themi që kur për shumë arsye, kur e ke menduar të drejtë një stakim telefoni, edhe nuk më gjen njëri, një hije peme, një fllad i freskët që po përplaset. Po, lehtë mbi ballë. Po, më pëlqen romantika. Po, shemun, po se ke vënë asnjëherë ti. Jo, e kam, unë kam pas nevojshme dhe kam gjithmonë sepse komunikimin me telefonin ose kompjuterin të lost, jo thjesht në aspektin fizik nga syt, po dhe nga sistemi nervor, dhe për të qenë produktiv, për të qenë për pasur cilësinë e mendimit, është domosdoshme që të kesh një mendim të freskët. Çfarë do t'i këshilloje profesor? Të gjithë atyre që janë edhe besojnë janë shumica që janë të bingarkuar, sidomos edhe post pandemie, sa më tepër alternimin në kohës së punës në natyrë, në mjedise që janë çlose, sepse është shumë e rëndësishëm mjedisi, backgroundi, a pjesa që të shoqëron ty, që të mbështet, dhe marrëdhënie njerëzore pozitive. Të dyja këto të fuqizojnë mendimin dhe të japin mundësinë që të përballosh, të shmangesh ose të përballosh stresin e mundshëm që paraqet një punë e përditshme, e ngarkuar e tjera. E qartë. Natyrisht kjo që tha profesori është shumë e rëndësishme, neutralizimi i efekteve anësore të orëve të zgjatura të punës është domosdoshmëri dhe unë mendoj, ndoshta nisur nga eksperjenca ime personale, nuk ka koston. Dhe me këtë mbylli me e ka koston tëmden. Zero. Natyrën na i ka fal Zoti, Shqipërinë na i ka fal Zoti në këtë vendodhje, dhe natyra është ajo që ty të bën që të neutralizosh pothuajse të gjitha efektet anësore të kësaj kohe të zgjatur të punës, ti neutralizosh me kosto zero. Absolutisht. Doktor, është një shprehje në një farë mënyre që të bën të mendosh mbi gjithë ngarkesën që ti mban tek sa je i ri, mbi ngarkesën në punë për të patur më shumë financa dhe para, nga ana tjetër mendon që një moment të gjitha këto financa dhe para mund të shkojnë në fatura shëndetësore. Sepse rrezikon shëndetin tënd. Kjo është një debat që ha gjatë nëse ulemi me profesorin dhe me plot nga ju, duhet të kuptoj një gjë. Çfarë është avantazhi i njeriu? Njeriu është qenia me trurin të organizuar në formën më të lartë të tij. Prandaj është truri i organizuar në formën më të lartë me të cili duhet bëj atë balancimin ndërmjet nevojave, kërkesave, plotësimit të tyre dhe jetë gjatësisë personale. Nëse ne na humb kjo
ky rakordimi këtyre elementeve kuptohet që pasojat vijnë nga mbrapa. Profesor Dragoti, faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne. Gjithmonë kësaj ime dhe një ditë mbar. Tash është fundjavën. Dhe fundjavë të bukur edhe ty. Gjithashtu, Lovruzi, faleminderit që ishe dhe ishte dhe ju në studio me ne, edhe si gjithmonë nuk na e kurseni këshillat. Natyrisht. Ta zgjuruam pak ditën. Gjithmonë do pranë. S'ka nevojë të na falenderosh fare. Ka reklama. Publicitet. Edhe kthehemi.